Moti vjen tek ju nga uji Tamara. Përshëndetje shikues të Report TV. Unë jam Ana dhe në bashkëpunim me MeteoAlb do të jemi bashkë sot me parashikimin e motit për data 2 dhe 3 shkurt. Sipas MeteoAlb, vendi ynë do të parashitet në kushte të qendrueshme atmosferike, ku do të kemi kthjellime dhe vranësira të lehta, kryesisht në zonat veriore dhe ato qendrore, ndërsa në zonat jugore do të kemi reshje të izoluara dobore. Pritet që në orët e pasdites dhe mbrëmjes të kemi përmirësim të kushteve atmosferike, duke larguar vranësirat dhe duke lënë që moti kthjellët dhe i ftohtë të jetë dominant. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rënë në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga -8 gradë Celsius deri në 11 gradë Celsius. Era do të frymë mesatare me shpejtësi 45 km për orë, kryesisht nga drejtimi veri lindor, ndërsa në brigjet etare do të kryohet dallgëzim 3 ball. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Sipas MeteoAlb, vendi ynë gjatë orëve të paradites do të parashitet me kthjellime dhe vranësira të lehta, kryesisht në zonat bregdetare dhe ato të ulta, ndërsa në zonat malore do të kemi reshje të izoluara dobore. Pritet që në orët vijuese të kemi përmirësim të kushteve atmosferike, ku moti kthjellët dhe i ftohtë do të jetë dominant. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga -7 gradë Celsius deri në 12 gradë Celsius. Era do të frymë mesatare me shpejtësi 40 km për orë, kryesisht nga drejtimi verior veri lindor, ndërsa në brigjet etare do të kryohet dallgëzim 2 ball. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për rajonin dhe Europën. Sipas MeteoAlb, gradishulli ballkanik si dhe ai iberik do të paraqitet në kushte të qëndrueshme atmosferike, pra me mot të kthjellët por të ftohtë. Ndryshe do të jetë situata në pjesën tjetër të kontinentit evropian, ku do të kemi vranësira të cilat do të sjellin rreshje shiu dhe dobore. Më problematike do të jetë situata në Europën veriore, ku stuit e erës do të paraqiten dhe me stuit dobore. Ky ishte parashikimi i motit për sot. Faleminderit dhe mirë dëgjofshim. Moti erdhi tek ju nga uji Tamara.